Unë të këmë gullë në kokë forcinë e ti, me idenë që do të vetë vendosë në Kosovë. Po vjosa Osmani? Po s'ka vetë vendosër asgjë. Shkurt, a e ke dëgjua argumentin e Kurtit edhe të krejt pushtetit se si thonë nuk mund të bisedohet për ure në Bruxelles sepse kjo është çështje e Kosovës. A thotë kështu? Okej, argumenti drejt. Si është të mundur të nëse bisedohet për një urë në veri të Kosovës, kjo është shkelje sovranitetit të Kosovës, e nuk qenë ka shkelje sovranitetit të Kosovës, bisedimet për krejt verim në Kosovës. A diskutohet për verim në Kosovës në Bruxelles? Po. Atëherë, kjo është të mundur që për gjithë verim në Kosovës bëk ato diskuto ka në Bruxelles, e për një urë brenda ati verim nuk bënd të diskutohet. Po që pa në nësensi është kjo? Prandaj, sa më pak të merëm me artificialitetet që i prodhon Kurti ko pas kohë për të argumentuar dështimin total në qeverisë të mbrendshme dhe të rrethin kombëtare të pafalshme me krijimin e autonomisë territoriale brenda shtetit të Kosovës. E kuptoj. Dua të ndalim edhe tek një çështje tjetër, meqense nisëm me Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe me zotin Kurti. Disa nga akuzat që janë bërë të paktën edhe nga opozita, por edhe nga jo pa gazetare analist në muajt e fundit, është Albin Kurti nuk u thon dot drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Atje është non grata, nuk i ka marrëdhëniet e mira, siç edhe e përsëriti ambasadori Hovener kur i referua sfidave me Kurtin që kanë ndikuar në partneritet, por ja që Albin Kurti u thoi në Amerikë, ndodhet në Chicago, në Komitetin Kombëtar Demokrat, atje ku ka takuar madje edhe kandidaten demokrate për presidente në zgjedhjet e nëntorit, zonjën Kamala Harris, ka realizuar një foto me të, por edhe me drejtuesin e senatit Chuck Schumer, ka patur një, në mos gabë se duat ta citoj drejt zotin Kurti, në statusin që ka patur në rjetët sociale, dark solemne me presidentin francez Emmanuel Macron, është takuar më pas me presidentin Charles Michel, është takuar me zëvendës presidentin e Komisionit Europian, Joseph Borrell, e të tjerë, teksa Macron në fakt, vetëm javën e ardhshme udhëton drejt Serbisë për një vizitë zyrtare dy ditore atje. Albin Kurti udhëto ka drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe nuk është non grata. Se duket sikur duan ta njollosin edhe në këtë aspekt. Dhe çfarë raport është ka Albin Kurti me Shteteve të Bashkuara të Amerikës nuk është asë pak interesi jo. E asë nuk dhe duhet të njështë interesi asë kujtë në Kosovë. Mua më interesan çfarë raport është ka Albin Kurti me Shtetin e Kosovës. E këto raporte janë njerëz zakonisht të dëmshëm për shtetin e Kosovës. Sepse Albin Kurti, me punën e ti, e qanërës në raport me Serbin, e dëmëton në vazhdimësi shtetin e Kosovës dhe e të nënata. Të nimi më i madhë është, si që thash, marveshja arritur në Bruxelles, e konstatuar si të nëmë edhe nga shkëtarët e ti. Jo pjesa tjetër, se a shkon Albin Kurti në Amerikë, apo kthehet, apo shkon më shpesh, apo shkon më vonë, nuk do duhet të ishte prekupim askujt në Kosovë. Dakord, por marrëdhëniet mes liderëve politik, sidomos shteteve që lëvizin gurët në vendet pak të vogla si tonat, janë të rëndësishme, se ti e përmende vetë pak më parë që nëse Amerika donte ta hapte urën, do ta hapte, nëse doshit mos e hap, nuk do ta hap. Sakt. A shkon Albin Kurti në Amerikë, nuk shkon kur farencie kualitative në raport të shkoj. Po nëse do të ishte non grata, do të ishte pengesë e madhe. Po asnjëherë, pse të jetë non grata Albin Kurti? Vetëm një pyetje e kam. Çfarë ka kërkuar ndërkombëtarët nga Albin Kurti? Diçka substanciale. Specifikisht amerikanët, e Kurti nuk e ka bërë. Për shemb, një gjë. A ka qenë kërkesa kryesore ndërkombëtarëve arritja e marrëveshjes në Bruxelles edhe aneksin orë? A ka qenë kjo kërkesa kryesore? A është ky dokument i rëndësishëm? Por duhet të firmoset edhe të zbatohet Olirim. Tashti, çështja e zbatimit është një strategji e caktuar të cilën e bën Kurti dhe ja lejoi ndërkombëtarët. Sepse ky ju ka dhënë ndërkombëtarëve marrëveshjen e kërkuar prej tyre. Normalisht që ky si person i cili ka qenë krejtësisht kundër çdo lloj marrëveshje në Bruxelles me Serbinë, ka parasysh edhe ja mundsojnë hapësirën kohore që i duhet për ta shtrirë në kohë. Taza, a kanë kërkuar ndërkombëtarët që të njihet vendimi i sistem të drejtësisë së Kosovës për tokat e manastirit të Deçarit? Po. Dhe Kurti e zbatoi. A ka thënë Albin Kurti që kjo është krejtësisht e papranueshme sepse njohja e atij vendimi do të ishte legjitimim i të gjitha vendimeve të marra në kohë luftë nga Slobodan Miloševiqi sepse ishte vendimi asaj kohë kur manastirit që shpërndan ato, ju dhan ato të buka. A ishte kështu?
Pra, ndërkombëtare të Kukanin, Albin Kurti dhe Vjosa Osmani thoshin që kjo është precedent jashtëzakonisht i rrezikshëm sepse mund të thonë legitimimin e politikave të Miloševićit në Kosovë. Si jemi sot, a pranoi qeveria e Kosovës që ta njohë atë vendim dhe tash manastirit të takojnë dhe u përgëzua për këtë? Dhe u përgëzua për këtë. Pra, starë ndërkombëtare i kërkojnë ti diçka vitale për ta, diçka që ata kanë shumë interes të ndodhë, për arsye të ndryshme, ndodhë. Njëjtë që ka ndodhë marrëveshja në Bruxelles, njëjtë që ka ndodhë çështja e njohjes vendimit të tokave rreth manastirit, ta zënë. A më e rëndësishme ishte për Kurtin që të mos legitimonte vendimin e Miloševićit taj për këtë tokave rreth manastirit, apo mos ta hapë një urë, e tila edhe praktikisht nuk ka kurfar funksioni, sepse pasi e ka lënë atë urë për njerëz që janë në Kosovë e dinë, ose duhet shkosh në të gjatë ose në të majtë, sepse pjesa drejt është shesht. Dhe kur shkon në të majtë ose në të gjatë, përfundon të dy ura tjera, të cilat vetëse janë të kalueshme nga njerëzit dhe automjetet. Pra, vetëm mendojeni pak. Nëse ishte çështje sovraniteti, a më sovran do t'rregojë Kurti dhe më rëndësishëm substancialisht ishte të mos e një ta vendim që legjitimon vendimet e Miloševićit, apo të thotë mirë po ju dëgjoj urën përkohësisht nuk po e ha. Nuk ju bind për shumë në rastin se tani po e mendoja të katër kryetarëve vjet në komunat në veri, kur Amerika i kërkoj që të largohen nga zgjyra, të mos provokojnë përsëri tensione si që ndodhi në fund të majit apo në fillim të qershorit, ku plagosën edhe ushtarë të këforit, për kur ti nuk u tërhoq? E pa vërtit. Tre kryetarë komuna shkuan në veri, A.I. Leposaviqi, Zubin Potokut dhe Zveçanit. Qështja kryetarit e Mitrovicës dhe Verevës është asë njerë problem, sepse objekte është në lërë dhe Bosniak me Mesadi, ku janë vendosur shqiptarë dhe aty s'kishte problem. Problemi ishte për to tri komuna. Por a qëndruan edhe ty pra? A shkuan tre kryetarët komunave në për objektet komunale? A përfundoj vetëm njeri duke qenë brenda objektit dhe dy të tjerë pastaj u të rrëqën? Apo jo? A i Zveçanit dhe i Zubin Potokut. Po vazhden dhe tyre? A mbetin vetëm? Jo, jo. Se nuk është vetëm prania fizike pastaj në zyrë? Jo, vetëm pak. Ndërkombëtarët asnjëherë nuk thoshin të mos vazhdohet detyra. Thoshin të përdorin objekte alternative për të zbatuar detyrën. Apo jo? Po. Do më thënë, nga te veta, dy më nuk shkuan në zyrë. Njerë i shkoj, por a doli me. U mbyll brenda, po, e mbaj mend. E u mbyll, a ka në të tri rastet, ku është normaliteti i situatës, asko. Po, vetëm duhet ta mendoni këtë, sa herë ndërkombëtarët kërkojnë diçka konkrete, substanciale, të rëndësishme për ta nga Albin Kurti, Albin Kurti e zbatën. Me zvarritje, pa diskutim, pa e kuptueshme që me zvarritje,